Këngëtari Luiz Illi dhe aktoria Olta Gigjari do të jenë pjesë e filmit në kuadër të dashurisë që do të transmetohet së shpejti në Top Channel. Siç shihet edhe në foto, janë dy protagonistët të cilët duken se po xhirojnë një nga skenat e tyre në një hotel, të cilët mbajnë edhe valixhe në dorë. Kjo nuk është hera e parë që janë publikuar foto nga xhirimet, pasi disa ditë më parë fansat i kanë fotografuar aktorët duke xhiruar në natyrë. Në kuadër të dashurisë do të jetë komedi romantike, ku nuk do të mungojnë të sheshurat për as lotët. Filmi shfaq një histori dashurie në kohët moderne që ndërlidh jetët e dy njerëzve dhe të familjeve të tyre. Pjesë e kastit të filmit përveç Oltës dhe Luizit, do të jenë edhe shumë figura të tjera të njohura, si Sara Hoxha, Ndriçim Xhepa, Ylber Bardhi, Luan Jaha, Olta Daku, Roer Toçe, Besmir Bitraku, Zamira Kita, Sotiraj Bratko, Dea Michel, Eni Sheo dhe Aleksandër Grami.